In the words of the Green Minister, zonja Ministre Mbrojtjes, zoti Ministri I Brendshëm, drejtues të institucioneve kushtetuese, së pari ju falenderoj për praninë tuaj në këtë takim, të cilën gjykova ta zhvillojmë si një takim informus dhe konsultativ në lidhje me një prej sfidave tashmë mjaft problematike, siç është ajo e akteve të terrorit, por edhe rrisqet cilat mund të ndodhet siguria e qytetarëve shqiptar, njëkohësisht angazhimet e Shqipërisë në përballjen e kësaj sfide tashmë globale, me rrezikshmëri të lartë dhe me aktivitet gjithmonë e të rritur, dhe njëkohësisht për të konkluduar masat e mëtejshme në koordinimin veçanërisht midis institucioneve të ndryshme lizbatuese të vendit. Nisur edhe nga ngjarjet më të fundit të aktit terrorist në Paris, është më së evident fakti se aktiviteti I grupeve terroriste tashmë I nisur në mënyrë të strukturuar nga pikpamja ideologjike dhe praktike që nga shtatori 2001-shit me goditjen që të bëri në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York dhe në vijimësi me krijimin e organizatave të tjera, ngjarjet në Irak, në Siri, por dhe aktet më të fundit në Europë, tregojnë se tashmë ky aktivitet terrorist nuk një kufi. Çdo vend, çdo demokraci, çdo shoqëri dhe çdo qytetar dihet I rrezikuar, prandaj është detyra e institucioneve tona në radhë parë për qytetarët e vendit tonë për të vlerësuar realisht këtë rrezik global, këtë rrezik të lirisë dhe të sigurisë, dhe njëkohësisht për të qenë të koordinuar për aktet dhe veprimet të përbashkëta në kuadrin e aleancave. Duke qenë në kuadrin e aleancave, unë dëshiroj të përfitoj edhe njërë nga rasti për të vlerësuar maksimalisht angazhimin tashmë të konsoliduar të Shqipërisë në aleancat të tila qoftë, ajo e Atlantikut Verior NATO-s, por edhe në aleancat të tjera globale, veçanërisht edhe njëherë për të vlerësuar angazhimet më të fundit të qeverisë shqiptare në aleancën botërore kundër terrorit, me angazhime konkrete, me kontribute konkrete, duke ofruar jo vetëm vullnetin dhe gatishmërin dhe profilin e një shtetit lirë dhe të angazhuar kundër terrorizmit siç është Shqipëria, por njëkohësisht duke kontribuar në mënyrë të drejtë për drejtë, duke vjuar konsolidimin e mëtejshëm të këtij kontributi tashmë të vlerësuar gjërësisht dhe globalisht edhe të Shqipërisë. Njëkohësisht dëshiroj të vlerësoj punën e bërë deri më tash nga të gjitha institucionet lizbatuese në Shqipëri. Por jemi koshient dhe po ndeshemi me praktika edhe në Shqipëri, të cilat janë praktika që e vën edhe shoqërinë shqiptare, edhe lirinë e qytetarëve shqiptar në fokus dhe në rrezikshmëri të aktiviteteve të ndryshme terroriste. Duke patur parasysh faktin që Shqipëria tashmë është një vend antar I NATO-s, ka kontribute të drejtë për drejta në garantimin e lirisë, por dhe në luftën kundër terrorizmit në nivel global, duke patur parasysh pozicionin geostrategjik dhe geografik të Shqipërisë, si një udhkryq midis Europës, Afrikës Veriore, Azisë, si një vend I cili është objektiv dhe target për shfrytëzuar territorin në kuadrin e një fluksi të madh emigrimit të paligjshëm dhe për ta shfrytëzuar edhe territorin shqiptar për të lëvizur dhe për të kaluar në vende të tjera, krahas arritjeve shumë të rëndësishme që Shqipëria tashmë ka në kontrollin dhe monitorimin e kufive tan, kërkohet një koordinim akoma më I avancuar, kërkohet një bashkëpunim akoma më I avancuar I të gjitha agjensive lizbatuese, natyrisht I policisë shtetit dhe I policisë kufitare në radhë të parë, të cilët janë autoritetet që
menaxhojnë dhe kontrollojnë pikat e kalimit kufitar, të agjensive të tjera të informacionit, por dhe të institucioneve të tjera partnere me cilat Shqipëria tashmë ka një partneritet të konsoliduar. Shqipëria gjithashtu është ndeshur me fenomenin e luftëtarëve të huaj, të ashtu quajtur luftëtarëve të huaj, kontingjente nga Shqipëria tashmë ndodhen në ndër pjesëtarët e organizatave terroriste që luftojnë në Siri dhe në Irak. Janë rastet të evidentuara dhe do desha të përfitoj nga rasti për të bërë një vlerësim të veçantë edhe në gjykimin tim si president i Republikës, të një bashkëpunimi të shkëlqyer dhe koordinimi të shkëlqyer me rezultate konkrete midis policisë shtetit, shërbimit inteligjent dhe prokurorisë së Republikës në rastet e investigimit, të monitorimit, të shkëmbimit informacionit dhe të koordinimit. Mund të them pa asnjë lloj teprie që rastet e përballjes së kësaj sfide janë një nga rastet dhe shembujt më të mirë që kemi pasur edhe në koordinimin ndërinstitucional në Shqipëri, dhe kjo është një moment i cili na inspiron për të konsoliduar të bashkëpunim të mëtejshëm midis institucioneve lisbatuse, por edhe me partnerët dhe aleatët tanë strategjik, naturisht edhe duke rritur bashkëpunimin edhe në nivelin rajonal. Angazhimet e Shqipërisë në radhë parë janë në interes të sigurisë së qytetarëve tanë, janë në interes të garantisë të territorit shqiptar, por edhe të ofrimit të garancive për partneret, për vendet qindë veçanërisht për Bashkimin Evropian, duke marrë në konsiderat faktin që Shqipëria tashmë ka kufi me dy prej vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Shqipëria dhe shqiptarët përfitojnë nga lëvizja e lirë në hapësirën Schengen, ndaj krahas avancimit të dukshëm që kemi bërë në kontrollin dhe menaxhimin e kufive, në pajisjen e qytetarëve me dokumenta të nivelit lartë sigurisë të identifikimit dhe të udhëtimit, të komunikimit dhe shkëmbimit dhe ndarjes së informacioneve tashmë në nivel të lartë besimi me partnerët tanë. Kërkohet që të avancojmë më tej për mirësimin e të gjitha mekanizmave dhe resurseve të nevojshme, të cilat janë bërë një domosdoshmëri, qoftë në aspektin e përmirësimit dhe trajnimit të nivelit profesional të resurseve njerëzore, veçanërisht në konsiderimin me prioritete të resurseve financiare, në planifikim dhe alokim të tyre, veçanërisht në këto institucione të cilat kanë për detyrë ofrimin e garancive të sigurisë dhe të goditjes së rrezikeve të mundshme që mund t'i shfaqin qytetarëve shqiptar, por edhe që mund të gjenerojnë për partnerët tanë nga territori shqiptar. Unë jam i bindur në përgjithshmërinë e plot të qeverisë shqiptare, jam vlerësues për nivelin e lartë të profesionalizmit që pjesëtarët e institucioneve lisbatuese në Shqipëri mbartin, përfaqësojnë dhe janë të gatshëm të ofrojnë jo vetëm në kuadrin e veprimtarisë së tyre operacionale brenda vendit, por njëkohësisht edhe në koordinimin me partnerë ndërkombëtar në operacione shumë palëshe. Unë do të dëshiroja të shfrytëzoja këtë takim për të pasur një informacion nga institucionet kryesore, siç është Ministria e Brendshme, Shërbimi Inteligjent dhe Prokuroria e Shtetit, dhe natyrisht së bashku me Kryeministrin, për të vlerësuar dhe për të ndërmarrë së bashku rekomandimet e nevojshme për gjitha këto institucione, por njëkohësisht për të përcjellë jo vetëm gatishmërinë dhe vullnetin e Shqipërisë që tashmë është i konsoliduar në bashkëpunim dhe në partneritet me aleatët, por njëkohësisht për të qenë në mënyrë të suksesshme dhe operacional në të gjitha veprimet që do duhet të ndërmarrin për të përballur këtë sfidë, e cila tashmë është një sfidë e hapur, është një sfidë e cila prodhon terror,
prodhon amulli, por si që të regoj edhe rasti me i fundit në Paris, nuk mundet të na përqoj friken, nuk mundet të na përqoj tronditjen dhe naturisht kaosin, por ajo që ndodhi në ditët e më pasme në Paris, të regoj jo vetëm solidaritet, por të regoj edhe një kohezion të institucioneve të demokracisë, të regoj një kohezion të shpirtit lirisë, të demokracive të konsoliduara dhe të vendeve që janë tashmë pjesë e lirisë dhe kontributit për të ruajtur këtë liri, dhe me krenari themi që dhe Shqipëria tashmë në mënyrë jo vetëm të merituar, por edhe me kontribute është rështuar në këtë aleancë dhe në këto kontribute. Unë do desha që të jepja fjalën kryeministrit të vendit për të prezantuar jo vetëm vizionin i cili tashmë është publik i qeverisë shqiptare, por edhe këndvështrime dhe masat, dhe më pas do të vijojmë me informacione nga ministri i Brendshëm, shefi i shërbimit informativ dhe prokurori i përgjithshëm, dhe më pas me diskutime të tjera. Zoti kryeminist, keni fjalën. Faleminderit, zoti president. Nderuar antarë të Shitë Sigurisë Kombëtare, samiti i NATO-s që u mbajt në Wales në shtator të 2014-s, po dhe strategjia e sigurisë kombëtare që hyri në fuqi po në shtator të 2014-s, e vlerësojnë terrorizmin ndërkombëtar si një ndër kërcënimet kryesore të kohës. Zhvillimet e kohëve të fundit, si ato në Afrikën e Veriut dhe në Lindjen e Mesme, sulmet e organizatave të terrorit ndërkombëtar të ISIS-it, Al-Qaedës, apo të tjerë, dhe sulmet brutale të 7 janarit 2015 në Paris, e kanë çuar në një nivel tërësisht të ri sfidën, po edhe rrezikun e terrorizmit islamik. Si vend i lirë, antar NATO, kandidat për Bashkimin Evropian dhe pjesë aktive e koalicionit ndërkombëtar kundër terrorit, Shqipëria është plotësisht e ekspozuar dhe rrezikut të terrorizmit ndërkombëtar. Sfida e re dhe pa njohur më parë e luftës me mercenarizmin me frymëzim terrorist është edhe jona, siç është e mbar Evropës demokratike. Qytetarë shqiptar nga Shqipëria apo rajoni janë përgjigjur thirrjeve të organizatave terroriste të Al-Qaedës apo tash quajturit Shteti Islamik për luftuar në fushatat terroriste në Siri dhe në Irak. Disa prej tyre kanë humbur jetën në luftime, duke lënë pas familje, gra, fëmijë të braktisur dhe shumë probleme të tjera sociale dhe të sigurisë. Por unë do t'i ftoja të gjithë mos e shohim të shkëputur luftën tonë me pjesëmarrësit shqiptar në këto fushata e gërësirash terroriste, nga lufta ndaj akteve të brendshme të terrorit. Ndonë se fatkeqësisht nga sistemi ynë i drejtësisë në disa raste, është aplikuar një politikë penale e butë dhe jo rrallë një gjuhë relativizuese e papërshtatshme përballë faktit, vepra të tilla si sulmet me tritol kundër linjave të furnizimit me energji elektrike, sulmet me eksploziv në mes qyteteve, trafikimi eksplozivëve i minave me celular apo i armëve, luftarake të sulmit, janë krime të mirëfillta terrori. Kodi Penal i Republikës si konsideron pas një lloj ekuivoku si terror këto figura krimi, me cilat vendi është ndeshur vazhdimisht dekadat e fundit, ndërkohë që artikulimi i sistemit drejtësisë ka qenë më i rezervuar për t'i vënë këtij fenomeni barbar emrin e vërtet që ka terror. Çdo përpjekje për të relativizuar natyrën e veprave të terrorit është një rrezik i shtuar dhe sjell pasoje të rënda për sigurinë e qytetarëve, por edhe kërcënon sigurinë kombëtare. Në një rast është arritur deri në një absurd që një subjekt i këtij jurisdiksioni ka rrezikuar të përfundojë në gjykatë administrative për 5 tonë eksploziv
humbur në një depo ushtarake, sikur të ishte diferencë rëndonë në një vendar magazine. Krimi organizuar dhe terrorizmi ndonë se pa dyshim trajtohen si kategorit veçanta nga korpus i ligjor penali Rubrikës Shqipëris, shfaqen aq të lidhur me njëri tjetrin sa që në këndvështrimin e sigurisë kombëtare paraqesin pothuajse një kërcërim të vetëm. Dhe lidhjet e tyre janë të shumë fishta, ashtu si dëmet që sjellin jetën e qytetarëve dhe në sigurinë e vendit nuk janë të ndryshme. Krimi organizuar dhe terrorizmi janë enë komunikuese. Ato ushqejnë njëra tjetrën. Prandaj dhe terrorizmi nuk është thjesht vetëm një çështje sigurie, dhe qasja ndaj tij si një çështje ekskluzive sigurie është premisa e një dështimi thuajse të sigurt në luftën me të. Me terrorizmin duhet përballen padyshim në vijën e parë të frontit antiterror, organet e policisë, të drejtësisë, të shërbimeve inteligjente dhe padyshim edhe ato të ushtrisë në rastet caktuara. Por përballja e tyre nuk mund të sjellë suksesin e dëshiruar nëse nuk shoqërohet në përballje e shoqërisë, institucionet fetare, medias, shkollës dhe natyrisht politikës. Krahas detyrimeve të qarta ndërkombëtare dhe posaçërisht detyrimeve që lidhen me antarësinë tonë në NATO, qeveria i ka marrë masat e nevojshme të kësaj kohe në interes forcimin të sigurisë kombëtare dhe sidomos të luftës kundër terrorizmit. Në këtë aspekt, unë nuk mund vetëm të mbështes konstatimin e Presidentit të Republikës, lidhur jo vetëm me këto masa, por edhe me faktin se në këtë fushë të veprimtarisë shtetit ka një ndërveprim dhe një bashkëpunim intensiv dhe të suksesshëm mes strukturave që u përmendën drejt për drejt edhe nga Presidenti i Republikës. Hartimi i strategjisë sigurisë kombëtare, miratimi ndryshimeve në kodin penal, që ndryshkojnë fenomenin e mercenarizmit, miratimi i ligjit për masat kundër financimit terrorizmit, krijimi i Komitetit Ndërinstitucional për bashkërendimin e veprimeve në luftën kundër terrorizmit, krijimi i kapacitetit të specializuara kundër terrorizmit në policinë e shtetit, e tjerë, deri tek reforma e thellë strukturore e policisë shtetit si një e tërë, janë masa që kanë rezultuar të duhurat, por që duhet shoqërohen dhe me hapa dhe ndërhyrje të tjera. Sensibilizimi i vazhdueshëm i qytetarëve, shoqërisë, opinionit publik në tërësi për rreziqet dhe kërcënimet që paraqet terrorizmi dhe krimi organizuar përbën një domosdoshmëri. Dhe besoj që në këtë drejtim edhe ky takim me këtë pjesë të hapur për mediat jep kontributin e vet. Vetëm përmes njohjes së thellë mund të arrihet pjesëmarrja e gjerë shoqërore në luftën kundër fenomeneve që e kërcënojnë shoqërinë. Dhe kur qytetarët arrin të binden realisht për rreziqet, ata janë shumë më të gatshëm të bashkëpunojnë me organet e sigurisë kombëtare, duke ofruar kështu një burim të pazëvendësueshëm informacioni dhe fuqie në luftën kundër terrorizmit dhe krimit të organizuar. Shkollat, universitetet dhe institucionet e tjera të dijes dhe të informimit, mediat padyshim radhëpar, zotrojnë potenciale shumë të mëdha për zhvillimin e betejës lartë, nëse mund ta them kështu, në thonjza, atë në fushën e ideve pa të cilën betejë poshtë në frontin e luftës nuk bëhet me të gjithë arsenalin e nevojshëm dhe të mundshëm të shoqërisë. Institucionet fetare në vendin tonë janë një ndër asetet më të çmuara të koezionit tonë social dhe kombëtar. Dhe një fuqi shumë e madhe që Shqipëria ka fatin ta ketë sot në anën e durë të historisë në fushën e kësaj betaje pa kompromis. Tradita dhe kapacitetet e tyre janë një mundësi tjetër e madhe për të kufizuar përpjekjet e organizatave terroriste dhe kriminale në rekrutimin dhe manipulimin e njerëzve në emër të fesë. Mbështetja shtetërore e përpjekjeve të bashkësisë fetare në vend dhe mbështetja
në interes të dialogut ndër shoqëror dhe ndër fetar, është një detyrë shumë e rëndësishme, besoj për të gjitha institucionet dhe jam i bindur se qeveria nga ana e saj do të bëj gjithçka për ta mbështetur këtë përpjekje dhe për ta mbrojtur këtë interes të dialogut ndër shoqëror dhe ndër fetar, ashtu siç jam i bindur se Presidenti i Republikës e ka bërë dhe do të vazhdojë ta bëjë këtë, duke dhënë edhe një shembull për të tjerët që padyshim kanë mundësi dhe kanë hapësirë për të bërë të njëjtën gjë në të gjitha nivelet e organizimit ton shtetëror. Por sidoqoftë, nuk ka dyshim dhe mbase duhet përsëritur që mësimi i parë i nxjerr nga i gjithë pallafaqimi i shoqërive të lira me terrorizmin është nevoja për koordinim dhe bashkëpunim të thellë mes institucioneve dhe strukturave të sigurisë. Dihet se në vendin tonë të aspekt janë trashëguar probleme. Ne kemi mjaftueshmërisht struktura sigurie, por kemi ende hapësirë për të bërë ato të funksionojnë më mirë si pjesë integrale e një sistemi të vetëm sigurie. Krijimi i strukturës në shërbim të këtij qëllimi, e cila do të kryente funksionet e qendrës së sistemit të sigurisë, është një nevojë e përhershme, një rekomandim i kahershëm dhe një prioritet i përcaktuar më së fundi edhe nga strategjia e re e sigurisë kombëtare. Dhe besoj që ngritja e saj do të fillojë së shpejti. Forcimi i sistemit të paralajmërimit të hershëm për rreziqet, kërcënimet dhe sulmet terroriste është një prioritet tjetër shumë i rëndësishëm. Përmirësimi i kapaciteteve të inteligjencës, orientimi sa më i drejtë i burimeve të saj dhe bashkëpunimi e koordinimi i ngushtë i inteligjencës me strukturat e tjera të sigurisë kombëtare mbetet një objektiv i vazhdueshëm dhe i përhershëm. Vënja në kontroll plot e armatimit, municioneve dhe eksplozivëve që disponohen nga individë caktuar, nga subjekte private të sigurisë, nga subjekte ekonomike e më radh, është një sfidë dhe një kusht i rëndësishëm për të reduktuar potencialin e rrezikut të terrorit për sigurinë e vendit. Trajnimi i personelit dhe i strukturave të policisë së shtetit, modernizimi teknologjik dhe bashkëpunimi i saj me strukturat e tjera të sigurisë, jo vetëm brenda por edhe jashtë vendit, janë po ashtu kushte të rëndësishme për të pasur sukses në këtë luftë për jetë vdekje mes botës lirë dhe terrorizmit e krimit të organizuar. Angazhimi më i gjerë i strukturave të forcave armatosura, kryesisht me kapacitetet e inteligjencës, ato policore apo komandove speciale në mbështetje policisë së shtetit për përballimin e kërcënimeve apo sulmeve terroriste, është një potencial që duhet shfrytzuar. Po ashtu besoj se strukturat e policisë burgjeve janë një kapacitet i rëndësishëm në luftën kundër krimit të organizuar dhe terrorizmit. Është fakt i njohur se në botë dhe në Shqipëri, burgjet përdoren si platforma të rëndësishme nga organizatat terroriste dhe kriminale për të indoktrinuar, për të rekrutuar, apo për të nxitur nga brenda jashtë rrjetet e tyre që të futen në veprime qoftë të natyrës terroriste, qoftë natyrës mirëfilli kriminale. Prej burgjeve mbajnë kontakte, në madje dhe drejtohen vëlimtari kriminale. Përforcimi i standardit të sigurisë në burgje, trajnimi dhe modernizimi i policisë burgjeve dhe bashkëveprimi me institucionet dhe përkujdesit sociale janë prioritete që mbeten gjithnjë të tilla, por mbi të cilat ne kemi ende shumë për të bërë. Intensifikimi i bashkëpunimit ndërkombëtar është një ndër rrugët më të përshtatshme padyshim për të përballur me efikasitet në kohë reale me terrorizmin dhe krimin e organizuar, sepse në fund-fundit të dyja këto kërcënime tani më si për Shqipërinë ashtu dhe për gjithë vendet e tjera të hapura janë kërcënime me natyrë ndërkombëtare. Për këtë arsye dhe lufta ndaj tyre nuk mund të jetë tot thjesht një përpjekje e brendshme me mundësitë dhe me forcat vetëm të brendshme. Shkëmbimi informacionit, shkëmbimi përvojës, trajnimet dhe operacionet e përbashkëta
me struktura ligzbatuese të vendeve të tjera partnere dhe aleate, kanë qenë gjithnjë të vyera dhe mbeten një prioritet i punës së strukturave të sigurisë kombëtare. Vetëm operacionet e fundit kundër trafikut drogës janë një provë qartë e dobisë që sjell bashkëpunimi intensiv ndërkombëtar dhe ne jemi shumë të inkurajuar pasi prej disa muajsh po shikojmë dobishmërinë e vënjes në lëvizje në drejtimin e duhur të këtij bashkëpunimi. Funksionimi i sistemit sigurisë kombëtare si një i vetë është sfida jonë dhe padyshim ai kërkon koordinim në nivelin më të lartë politik, gjë që ky Këshill i Sigurisë Kombëtare ka për detyrë ta bëj dhe po e bën, por kërkom koordinim dhe në nivelin ekzekutiv mes të gjitha institucioneve, ashtu siç kërkon trajnim, siç kërkon stërvitje dhe siç kërkon, besoj unë, dhe testim të funksionimit të tij pa pritur që të testohet në momentin kur një akt i rënd ndodh dhe e vë në sfidë sistemin. Duke mbyllur, besoj se do të ishte e udhës që të gjitha institucionet e sigurisë kombëtare të marrin nga ky takim mesazhin e qartë të domosdoshmërisë për të përfshirë në një program të përbashkët trajnimi, stërvitje dhe testimi, me qëllim që të gjithë elementet e vendimmarrjes dhe të gjitha strukturat operacionale të provohen në kushte të simuluara, me qëllim që të precizohen në radhë parë procedurat dhe pastaj të harmonizohen paraprakisht të gjitha mënyrat e veprimit, duke testuar në ditën e kohë, për aq sa mund testohet në kushtet e simulimit, eficiencën e të gjitha reagimeve dhe duke pasur një tablo të qartë të gjitha nevojave për ndërhyrje apo për ajustime. Në mënyrë që nëse Shqipëria vjet përballë një sprove që askush nuk mund ta përjashtoj, atëherë ne kemi gati një mekanizëm që nuk gjendet në kushtet e të papriturës dhe as nuk vjen lëvizje për herë të parë, si për një gjë të re, siç do ishte një gjë e tillë, por është paraprakisht i testuar si një mekanizëm tërësor sigurie, sepse nuk ka dyshim që secili nga elementet e këtij mekanizmi dhe çdo njëri nga komponentët e strukturës përgjithshme të sigurisë është i testuar në vetveten në përpjekjen e përditshme, por i tërë mekanizmi besoj që ka nevojë të testohet. Duke falendëruar presidentin për këtë takim që e përsëris në këndvështrimin tim është edhe një kontribut për të rritur ndjeshmërinë publike, por edhe për të nxitur të gjitha strukturat që përbëjnë edhe mekanizmin tërësor të sigurisë që të mos jenë në pozitat pritëse, besoj që ky takim duhet dhe të dalë me konkluzionin se na duhet një testim para prak i gjithë mekanizmit në kushte të simuluara. Faleminderit. Zotë Ministër, ju falenderoj për informacionin, por edhe për prezantimin në këtë tyres, por edhe për opinionin publik të angazhimeve, objektivave dhe vizionit qeverisë në lidhje me këto sfida që tashmë janë evidente, dhe duke e vijuar takimin me dyrë të mbylluar, falenderoj median për prezencën edhe për përqimin e këtyre mesazheve dhe skuqe të tanishme.